sepse nuk është bërë një diçka, nuk do të thotë që duhet të prishim atë që kemi. Absolutisht këtë drejt. Le të ndërtojmë një tjetër. Po pra, megjithatë, unë shoh që ne bijem dakord që të ketë një restaurim të thellë. Të ketë ndërhyrje. Unë kam qenë nga propozuesit e parë që kam dashur që të jetë një ndërhyrje. Kam qenë në 2013-14. Madje atëherë edhe zoti Dobroniku ka qenë i gjallë. Respekte për atë si person. Jo, dhe si, për të gjithë grupin e restauratorve dhe të ideatorve, por edhe të realizusve të mozaikut të Ballinës, Wilson Kilica, profesori nderuar Aleksandër Filipi, Dobroniku dhe kështu me radhë. Pra un kam qenë partizan dhe janë bërë disa projekte që janë qoftë parcial, qoftë të përgjithshëm dhe janë dorëzuar në ministri. Dhe po, jo vetëm Muzeu Kombëtar, po janë disa muze, sidomos ato lokal që kanë nevojë për ndërhyrje. Por të gjitha këto duke parë shumë qartë që shkenca e muzeologjisë duhet trajtuar si një shkencë më vete, atëherë bëjë një pyetje tjetër apo një kërkesë në formë pyetje, a mos duhet që t'i japim një vend të veçantë, a mos duhet që të krijojmë ashtu si kopja hungareze e shtetit hungarez e funksionimit, mos duhet të kemi një ministri të muzeve, po i vuan një emër, ministria e muzeve. Pra, të kemi një entitet të pavarur nga politika, që diskuton dhe merret vetëm me problemet muzeale në konceptin e tyre, në themin e tyre më falë si koncept. Nga jugu në...